Shërbimet e policisë kufitare të Shëngjinit në vijim të kontrolleve për gjatë gjithë vijes bregëtare të qarkut të Lezhës në kuadër të masave të marra për mbarvajtjen e sezonit turistik kanë konstatuar në detë në zonën e quajtur Rana Hidhun, tre mjete lundruese jet ski, të cilat janë shoqëruar për verifikim. Gjatë verifikimeve ka rezultuar se drejtuesit të këtyre mjeteve lundruese nuk dispononin dokumentacionet përkatëse për daljen e detë dhe drejtimin e tyre. Në vijim të veprimeve, tre drejtuesit e mjeteve lundruese u ndëshkuan me masa administrative, 10.000 dhe 20.000 lekë të rinj, bazuar në ligjin nr. 127 fraksion 2020, neni 14.1 si dhe u bën bllokimet e mjeteve të tyre. Policia kufitare e Shëngjinit është e angazhuar maksimalisht në shërbim të qytetarëve, vizitorëve dhe turistëve, si dhe duke ushtruar kontrolle të vazhdueshme për të krijuar një ambient sa më të sigurt. Dhe në këtë kuadër fton edhe qytetarët të telefonojnë në numrin papagesë 112 për çdo rast nevoje për ndihmë.